Mishë të ndërruar, shikur të radio e televizionit s'kan për shnetje. Unë jam dashnor ka loqi, e si që ndojët nga sigla që sa po dha në ekranin e televizionit ton, si shdo javë në këtë ditë në të orë në takohemi në misionin memore. Para se unë t'ju prezentoj temën e misionit që kemi përzjedhu për sot bashkë me stafin realizuës këti formati, si edhe tëftuarit që do kemi në studio edhe në lidhje direkte nga Italia, Uh, juftoj të ndjekim një insert të shkurtër, mërsak një mini dokumentar, gjithë do zgjatë si afërsisht 10 minuta, er e rikëthemi përse një studio. Juftoj të ndjekim së bashku. Ja pra pas ti dokumentari, mësak një mini dokumentari shkurëtër, ne por i këthemi për sërin studia. A shru si shde në bëhet fjalë për një njarët ndodhur plot 71 vjetë më parë. Më 19 shkurët vitit 1951, në ambasadën e bashkimit sovetik të sajkojë, E, i cilë e, ndodhi në rrugën e, e Durësit, ku është sot Ministri Arsimit, ndodhi një, një incident. Regjimi komunist e ka qytur incident e, atë njëri, më sakt në borrin e saj u hodhë një njësasi dinamiti dhe pati vetëm dëmë të leta materiale. Në atë ditë në Tiran pritit vite një delegacion nga bashkimi sovjetikë. Po atë në atë, mas kësa njëri, e, organet e Ministrisë Punët të Brëndshme strukturat e veta sigurimi në shtetit dhe policinë në asaj kohë, arrestuan brënda natës mbi 150 veta të arrestuar. Këta u mbajtën deri nga data 25, u mbajtën gjoja në një hetusi në bodrumet e Ministrisë të Brëndshme dhe me datën 26, duku këdhi data 27, pas një gjyqë u përshkatuan plot 22 veta, 22 intelektual e mërat një orë shumit sa cilve kishin maru shkolla dhe ishin diplomuar në përndim. E, po për këtë njëjarë, ne, ne do flasim gjatë. Si qëta shë fillim regjimi komunista se kohë, këta ka qytë incidenti bombës në ambasanën sovetike, po kjo është një masakër në dërë më të shumëtuar atë atëri regjimit komunist, fatkesisht, edhe në bas vitëm në dhjetë, kjo njëtë e, nga shumë veta, e, quajnë si incidenti bombës në ambasatë sovjetike. Kjo ka qenë një masakër ku humbër njëtën si stash u pushkatuan mësakt në fshetsit plot duke u gdhirë data 27. Shkurt 22 intelektualë emrat mrat një orë të cilët u groposën një grop në periferit të kërë qytetit. Eshtrat e tyre do gjendeshin mas viteve në dhjetë. Ne do flasim gjatë gjithë emisionit, por unë tani kam kënajsin t'ju prezentoj tre personajze, janë emrat njëra qëllet kanë lidhje me atë një pasi prindrit e tyre u fatkesisht u pushkatuan me, me, me atat 22 intelektuali. Mi ishtë të nderuar shikus të rejtelizojnë skan, kam kënajsin t'ju prezentoj me Zotin Gzim Peshkpia. Zotin Gzim, ju falenderoj që i erdhët nga Gjermania, latë uh, angazhime të u edhe për të bërë pjesë e këti formati. Lutëm, no, është këmë nëjësi? Këmë nëjësi e jo, ju falën dërë edhe njërë publikisht. Me Zotin Lulzim Kodra. Zotin Luli ju falën që erdhët u botë pjesë e këti formati për të diskutu më bërë këtë njëjarë e kësi stash baba ju ishtë njëndër 22 pushkatuar. Ju falën dhe jam i gacëm gjithmonë për të qështja. Ju falën dërëj edhe njërë publikisht, këna e ashtë e jone. Përvesh 23 vekë prezentova që këtu në studio bashkë me mu që do flasim gjatë e misionit, unë do kemë në i lidhe direkte edhe zotin Filip Gureziu, nga Italia ku jeton pre vitesh, një e shumë i minjor, ish kretar i bashkis shkodrës mas viteve 90, djetë, i sportist i famshëm i vlazni shkodrës në basketbol para viteve 90, më saktë në viteve 50, filimi viteve 60, ne do lidhemi me gjatë e misionit. Unë, par para, si të pojmë zakonisht, që të, të, Do ndalim i do flasim gjersisht për të ndjarë, do bëj një prezentim shkurësë për dy zotërit, sepse edhe për brezin e ri që shpresoj të antjekin këta emision. Zotë Ikzim, shkurësë imisht, ju e një me origin? Originat tim me largët është uh, gjërgastritë. Baba im ka lindu në vlonë, aty ku i ati ushtërante profesionin e mjekutë. Babaj është... Babaj është i lindur në vlonë bashkë manush për shkëpia. Së bashku me të vlajnë e, e ti në gjatin, në gjatë për janë të lindur në vlonë. Këta ishin të kurse, diplomuar jashtetit të dy? Pa, ishin... E, baba im ka qenë financierë, kurse... E, Gjëgjaj ka qenë mësusi matematikës në shkollën e gjimnazit, shkollë në teknike, në pedagogike në Elbasanit, e kështu me radhë. Ku, ku ishën diplomuar, babaj dhe zhëzhaj? Uh, në Italij? Jo, babaj ishte këtu i shkollës të këtare. Të këtare të vlorës, pa? Kurse zhëzhaj ishte në Belgjik, i diplomuar. E mërë njori, perusë mërë arkisë zogut, edhe si letrar, mos ka Po, Publicist? që të dy, dy letrarë, për para, koh, për para thën, luftës, ma aktiv ka qenë baba, Manushi. Manushi, që bënd të pjesë në atë brezin e parë të letrarëve të bile, një ditë shka që unë mësova mas viteve të nëndhjetë, ishte që i mirë një të një, që ishte edhe si albanologë edhe si shkenstari gjuhës, Lamberts, Maximilian në Gjermani, Lambert, ba, Maximilian Lambert. Elpo në logu famë shumë. Do, botuar një një liber, antologia shqiptare, albanishe në Lisenbuk, të cilën, në të cilën përfshieshin edhe dy poezit të babajt, do në thonë që aji ja e qëmonte si një poet për perspektivë, si poet i, i, i ripër për Botuar e gjatë përru së mëra kësë zogut, përse shtypin e kosa. Po, jo, ishte i botuar në kone komunizmit, kjo ishte për qeshtë, Një <laughs> 1928-ën. 1928-ën, para se më nothen një gjarës i shtarë. Në atë vit, uh, baba ka qenë burkë. I shtarë Ka qenë burkë, par, jo, par, baba. Para u arrestu në basë 34-ës direkt, babaj? Po, u bënë në gjyjën special, u dënua 5 vjetë. Në akuzat më të më ishte që ishte shprevur për Kosovën, që i takon të konte, tishte në bashkë për shtetin tonë, gja e cila u konsiderua si shovinizm për atë periud. Komunistët dhe... ishin internacionalistë, nuk e njëfshin naturalizme. Pa, pa. Janë dënu një grupi madhë intelektualës në atë 17 vetë janë përshkatuar në e grupë. Selman në manë në Riza, i, i, i ekstraduar një qënë në ishë Jugoslavina e se kohë, disa bëndë dhe burga tje. Këte lëci nuk e di, këtë punë. Se në manë në Riza, një grupë. Një që se kam e, diguar, diguar. Kështu pra origina time... Ju vetë fillon, ku lindët? Unë u linda në Tiranë. Ishtë në vendosë familja që në periullën e zogët? Po. E, ishte martuar baba me, me nanën time dhe mas 4 vjetë martese kom lindun. Nga nana është nga familja Kërqiku, familja po, njërë Tiranëse? Po. Edhe ata familje madhe Kërqiku? Edhe ato familje madhe Intelektual. Intelektual, gjyshi im ka qenë nën prefekt i Tiranës edhe shefi policisë. Si është qytë? Suleman Bekërqiku. Suleman Bekërqiku, komisar policie. Moskabaj. Komisar policie. është aji i cili mahet menë për një bëmë. është personi që ka arrestu ëgjikja bilit. Gjara e famshme ëgjikja policiu barë nga... Aji e ka... Këtar e arst... Musa Picari, më një bëmë. Ta, ta mëmë, është më një... një, një Kësu di sepse a i gëzonte një një reputacion në ato fshatërët e sh Shqipërisë mesme, duhet thonë realiteti, ishte e zorshme të... Ta në të përbalojshë, për. atë mas njërëzish. Po, që mos dalim nga tema, nuk po. i përmanda kotë sepse janë në varsit të temës që kemi përgjith pra dy familje të mdhaja, si nga babaj, si nga nëna, po. janë njerëzit që u, u piketuan për të arrestuar me rastin e njërës ambasadës. Po. Më thënë, familja ju e familje intelektuale, se shtamë familje pasur, të shkolluar një pjesë përëndim, po dhe familja nga nëna, kërqik, e njër, një mos nga bojka në në... Në Gratë, në Gratë. Në Gratë, të Ngrac. Uh, një daj tjetër ishte prap kryetari dhomës të ektis, Hamdi Kërçigo, një person me një uh, intelektual, me një anglishtet përsosun, i përkëthen të zogut në të kohë për i Napoleon New York Times. Uh, Shtypin e kohës. Po, ishte... Uh, dhe daja tjetër ka qenë marrë këtu me bëjtsinë familje të përkënjore të janë e sekua. Do ndalim e prapë, Zotit Peshkëpia, ke historitë e familjes, unë me Zotin Lulzim Kodra. Zotit Luli, familja ju është me origin nga Dibra. Nga, nga Dibra e madhe. I matë rrith nga <coughs> nga familjet e belerëve të kodrës, se dhe në Dibra të madhe ka Kodra dhe belerëve të kodrës. Po që është Kodra, është fshatët je? Po jo, jo, shte... qytet. Qytet i Dibra madhe. Qëtë, dhe në kodër? Në kodër. Si në kodër, ishtë të I matë, si shtash... Familje njërë në zonë, se? Shume njërë, familje në trektarë në gen bejlerë, kurse i matë, baroj shkollën ekonomi, biznes, ekonomi trekti në Zagreb, në Zagreb, Basë mbarimit... Aki Kodra. Aki Kodra. Kodr. Kodr. Qa vitë shkollu në Zagreb? A e shkolluar rreth viteve 30, 38. Ka me që të familja pardhur në Shqipëri. Familja pardhur në Shqipëri. Në Shqipëri në politike, në Shqipëri në, në, në Shqipëri. Po. Rreth viteve 20, bashkë për masë ishte dhe djali vetëm, dhe sistemi sërbë i lufton dhe indikte, u ngritë e rrëdhë në Tiranë. Rreth viteve 20 ka ardhë në Tiranë, Sh sh luft, ses, pa. Pa, ka shumë në luftës, pa. Po. Ma si ishte diplomur në Zagreb për Ma, në ekonomi. Për të, ekonomi biznes. O ekonomi tregti. Tregti. Erdhi në Tiranë, ngriti tregtinë vet, biznesin vet, e vet, mallifatura këto të tjerë. Edhe në Tiranë ka pasur një njerëz me reputacion, njerëz i shkolluar intelektual me gjash gjuhë huaja. Po, ku vendos me banim? Ku vendos? Mu ke shkolla kuqe, aty kemi kemi shtëpi, kemi shtëpi, janë si truon si herën, se unë për vetën time u bëra 72 vjeqë dhe akoma si kam shijuar me pra, preshim, atyre 8 muajve të parë që kam lindur. Po parë se dalimit e pra, shpinë që bëri babaj jo akoma si në futu shpinë? Absolutisht, janë ishin dhe, dhe të një tre kjera gjej, da që dollë. Po, do dalim më mrapa. Familia ju e përsa vetë është bashkë? Familia e, e babatim pra, është... e motra? Po, po kam kisha dy motra, se jam bërë paramet, dy motra dhe një vla. Të tre këta kanë vdekur, jam kanë vdekur dhe në, në periudhën e internimit. Po, parë se të dalim, ke, gjatë periudhës luftës, u angazhuan politikë bëbaj? Nuk, ka bërë, ka ndimuar shu ilegalisht njërzit e njërzit, por në luftë jo. Njërzit në shkuptim, se nësënë e shumëtare që që, apo balin komëtare këta, apo dy palët? ka ndimuar të vobekët. Të vobekët. Jo jo, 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 jo. Jo i përkushtuar në lufta njërë tjë. Jo. Ka parë punë e ti, ka parë biznesin. Do, do ndalëmi prapë, zoti Lulli, për historinë, do më si, si edhe përse u arrestua bëbaj, së ndodhim edhe me familjen të uaj. Uh, Regia, e kemi në linjë zotin Filip Guraziu? Zotin Filip, për shnetje. Për shnetje. Uh, ju falenderoj edhe në emër të leshikusve që në ndjekin edhe 23-ve miqës të tu që unë i kam në studia, Zotin uh, Gzim Peshpia, Zotin Lulzim Kodra, ju falenderojmë që patët uh, knajsin të ishit pjesë e emisionit tonë për sotë. Unë ju përshet gjithve dhe ju faleroj gjithve dhe që të mos televizionin të ujë që i ka marë përshi për këtë emision. Knajsia ishte jona, ne ju falenderojmë shumë. Uh, Zoti Guraziu, para se të fillojmë për temën e misionit, si që thashë që në fillim, një prezentim shkurtër, për se shpresojt në ndjekje dhe brezë i ri. Ju jeni me origin nga qyteti Shkodrës? Unë me origin nga qyteti Shkodrës, po unë kam lënë të ranë. Kam lënë të ranë se familja ime që erdi nga Italia nuk u këthy në Shkodrë ma kanë shku 1.912 në migracion, nuk janë këthy në shkodër, kanë jetu baba, gjyshat, kanë jetu në tjera, në këshu që unë kam jetu në tjera. Një prezentim shkurë të përveç kësaj, për prindrit, për babajnë të ej, ku është shkolluar, ku diplomuar dhe ku ka jetuar deri në Peru në mbarimit luftës? Baba, baba shkoj në moshën 6 gjëshvjeqare në Italië, edhe u shkollua tje komplet. Ka qenë familje Por, pasur në Shkodër? Kretë me, të... Kret me babë, me gjyshe, me kretë komplet në Itali. Po? Edhe mjë pa është interesante se ajo identiteti shqiptarë i ishte në familje të tyne, sepse është një rasti veçantë që i tjetësht të rritë është një Itali nga 6 vjecë edhe masë kur të bësh që i gjithë 5-6 vjecë të këthejesh edhe tjesh pedagog një shkollë shqiptare. A Në vitin 30 ishte pedagogi ekonomisë në shkollën të rektarët Pra kja është interesante që i kanë rujtë traditët e veta të gjuhën si dhe Po, po periudën e pushtimi 39-20, uh, Me qëfar aktiviteti u mërë familje jojnë? Periodën e... Periodën e zokot, një periodë ishte pedagog, periodën tjetër ishte në Dogane në Tiranës, për disa vite drejtor Dogane, kurse gjatë për jullit të pushtimit fashist, a ju tërhojt në aktivitetin e gjyshit. Gjyshi ishte trektar, kështë një aktivitet edhe i biri që në rejme të Nuk pat në funksion, dhe më thonë, në të për jullit. Po, me, me që jemi në li, do dalim, nda bësh një përshkrim, që ndodhi me familjen të e ku erdhen komunistët për shtetë 24. Parës se të vim kënë gjarja 51-shit, që, që gabimishti qëhet incidenti, ajo është një masakrë vërtet. Si, si shumë e shumë familje tjera shqiptare, që kanë pësu se do të vinë momenti që të ketë demokrasi, këtë, këtë kanë pasë edhe në opinion familja ime. Natërishë paska ka kënë opinioni gabumë, po në të kohë kështu kanë pasë. Dhe gjyshi ishte përshëm të shumë aktiv me emrat lutëm për, lukten... për publikun të lutëm Zotë i Gurezio, do i thush emrat e gjyshit babajt e gjithë gjyshi si është qytë gjyshi është Filip Gurezio, baba është Pietr Gurezio pa, ju të, të rashgoni emrat e gjyshit gjyshi ka një mu, levizën në shërimtare në ata mundësitë që ka pas në shtërishë me financa edhe me një betë ishin që do të vinë një periull demokratike që do të ishe demokratike në këtë rëthana e kanë kalu për i e pushtimit. Mas 24-ës, uh, baba im si një person që nuk ishte i angazhum me, me, me qeverin e pushtu e kështu më rrallë me të tjerë, pa? edhe me që ishte i pregatitun punoj në ministri në ministrinë e bujësis të minjerave edhe kishe një të tyrë ishte shef uh, finance shef finance dersa erë nata ishte të shatë shkurtit që Noli, Noli, rufeja mi familjet, jo vetëm timen, po i që dhe dy familjet i që. Po, me që jemi në këtë uh, pikë, po vazhdojmë prapë që ju uh, shfridzëm me që ju kemi në linë. Uh, si e, si, uh, qëfar ndodhin në atë ko? Sa vjeqë këne qenë ju në atë ko? Unë ishe 7 vjeqë. E kujtojnë së ndjarë? Por, uh, më kujtojnë shumë mirë në ndjarëja, 7 vjeqë që ishim, kujtojnë për ju dhe në që erdhen natën, banë e rëstimin, që si e morën me vete. Të lutëm, zotë i Gurezju. Sh... Do në e thush, ku ishte shpia që fa... Uh... Ne, ne, ne në alvizën nga shpia që kishim aty të afer pazari të në tjeran, në alvizën, sepse kështu ishte kohë atërë. Pa? Se kalun vitet, kalun vitet edhe u ashpërsu kjo lufta a klasëve, si e ti një ju, ne ishim të konsiderum trektarë, familje bërgjese. Ju konfiskun, ju dhe... sekustrun shpit? Pasurri? Komplet, të komplet, të nga gjanët dhe në shkumë të një shpije vogën që ishte të lagja të shkolla Lidemi. Shkolla Lidemi ishte 100 metrë, 70 metrë. Deri në periudën që ndonë një gjare, babaj me qëfar me ishte në punë prapë? Baba ishte shefi i financës të ministrinë e bëjësisë. Po, deri a ditë që është asho. Si e kujtonë në rrëstimi? Deri a ishte një natë si gjithë tjerët, që unë ishe ty fjetë dhe një, një gjova njërzit e familje që ishin që unë kam, një gjova dhe krizmet e dërës, dhe thoshen jemi sigurimi shtetit, kena arë për një sëqarim, baba nuk a hapi derën se kishtë atë atë ide që i duhet me qenë këshidhi i lagjës aty të dhe i tha, po së erdi filani që ja këshidhi i lagjës, unë nuk e hapi dërën. Ata e thiren, për pak erdi a ju, hap derën, në të rishë ishin tre vetë, të armatosën, të veshën më dhe i thanë që i arrisum, e rristu. E vëtë i qoshe aty, edhe a nuk patë ma kontakt me ne. Vete mund kishe drejt më i jafru, se ishi i vogël, edhe nuk më thoshin gjo, po unë ishe afrë, më kujtojt paltër që i kishte, më kujtojt emocionet që i kishte, a i tha me zantë naltë, më su mërzit në tha, se unë, unë jam kreti pasër, s'ka mështë një problem, tha. Una, do të puna, do të vim shvije, kjo ishte ideja këja i që mori i lacët, i ishte dhe me ulqërë, i dhanë anë e i lacët, ato, ato hi e natët si e ardhen i ikën, po kur i ikën që me babët. Pra, a i nuk, pa... nuk, nuk ndjente të që mund të arrestoj, du me thënë i erdi kretë papritur. Absolutisht papritur, edhe familia ishte shumë e qetë, për i fjalëve të tia, po familia u qëtsua dhe për një fakt tjetër, sepse gjatë ditve që i pasunë, gjatë ditve që i pasunë, Shumë në ato që ishin arrestuar në atë u liruan dhe u kthyen në përshpia, se kanë arrestuar rreth 150 vjet me sot ditë. Po, çu thotë, Shifra nuk është shumë bërë publike. Ne pritshim që baba do të bëjë në shtëpi si gjithë të tjerë. Mirë po, veçi më ar baba erdhi një letër ku thotë që ja pushkatuar si armik i popullit. Kur e psua ligji mafioz komunist në atë kohë. Më fal, kur e psua ti që u pushkatua baba? Ma sa ditësh e kush, kush ja tha? tha? Erdhi letra. Erdi letër në shpi. Isolën Erdi letër, me letër. Pre sa vetë është përbojë e familja ju i në të ko? Populli. Armiki popullit. Armiki popullit. Dhunë terroriste, mafioze, komuniste, emveriste. Sa vetë përbojë e familja ju i në të ko, që përshkatu bëbaj? Ne ishim gjash vetë, ishim. Ishim gjash vetë. E këshu ashtë historia, kupton apo jo. Vetëm baba ishte mardhën e punë? Ordo? Vetëm baba ishte mardhën e punë? Pra ju mbashit me rogë në baba? Vetëm baba ishte e punë. Vetëm baba ishte me mardhën e punë, po. Ishte edhe agja, se më falë, ishte edhe agja që ishte me ne. Po, ishte dhe agja. Ishin dy, që ishin mardhën e punë. E, e, desha me sjaru diska që këto emisione që ju bëni, po, po, vërtet për ne janë të dhimbshme për mua për shokët e mi e miqtë aty që i kam aty ndaj gëzimit, ndaj lulit, ndaj tjerë se kujtojmë njerëzit e tonë dashën, kujtojmë familjarët që i kanë vujt. Jan janë, janë probleme të dhimbshme për ne, po megjithatë ne i kujtojmë me shumë dëshirë. Por unë mendoj që ka një vlerë ky emisioni juaj. Ka një vlerë më të madhe se sa me e fatkesinat tona që li kuptojnë tjertë. Të të i kanë kuptu edhe nuk janë shumë të rëndësishme, mi thanë. Por e rëndësishme është kjo, që duhet një kjo është i shërben kujtesis historike, krimit komunist. Brezli ri duhet jet i, i, i edukum, që kemi pas një sistem komunist mafios, diktatur mafioze, që smerte e parasysh asë gjanë, vetëm i ato i djotësinat e veta, të interesave të veta për pushtet të këshumë rrallë. Pra ndë ka vlerë kjo ju Kjo ka vlerë, ka vlerë të male emisionin. Ju falenderojmë. Unë e shof vlerën e emisionit edhe një aspekt tjetër përveç kësaj, sepse me anë emisionit e, duhet që ato që kanë dorë problematika të duhet të jenë më sensibël për këtë stres e cila ka pas vujtje. Duhet të kenë më ndjenjë, më më të jenë më afër. Për shembull, këta shok të mi e di natyrë që i din shumë mirë se unë djanat, se unë zdim atë e për si ata, por Ne kemi një njëri unë tonë të grupit aty, një Hysen Sheo, që është gjalli mrekullushem e ka dhanë kontribut shumë për varët e për gjithë të gjithë. Pa, i bërë Hysen Sheo, që është përshkatur. Pa, Hysen, pa është invalid, pa është i pa mundun që të gjenjë para për mi bënë shërbim vetë Ne patë pares, pa të mlel një grupë pare, shumë pak ajtë sa mujtë me mlel. Por, pëse duhet mlel ne mne pare? Kur a ka të drejten të marri shpërblimin, Po pse nuk është bën pak. Pse nuk është marrë dëm shpërblimi i, i i për këtë ngjarje, no, sepse no, me sa di është no. kemi pas të persona të tjerë në studio edhe që ka një ligj që gjoja ata që janë dënu për terrorizm, më falë, kam paresysh revoltën e qafë barit, më kanë thënë personat i kam pasë fëtojnë në studio, që nuk marrin dëshë problem se në e në qujë terrorista. Egziston kjo, apo jam gabimun? Ja, nuk arrasion, nuk arrasion, jo, nuk ka rasti jonë. Nuk ka rasti jonë. Ka një gjashmëri? Kemi, kemi një... Ja, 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 ja. Ne nuk ka rasti jonë, ne kemi pas një pafajsi nga të nëmë në gjykatë të nënë. A rasti unë e dili, kaj, se përse kira bizalia... Gjukata gjitha pafajsi në Sena, nuk Filip, nuk të njëshin. Kuptaj. Zotë Filip, të lutëm dhe... Por dhejt... problemi aty, ka indiferencë, mërë. Ka indiferencë, ka që shëqata e shkodrës, unë personalisht... Po, të, kjeri, a mund për intervjurje, zotë i kurazio, do më falesh. Në pjesën e fundit e misionit, do të diskutojmë këta. Do të vazhdojmë me njarin edhe pastaj për pasojat. Co janë pasojat, do, do lidhëm i prapë, do, do, do ndalim i gjatë kjo në, në më pasë. Falim nështë. Do falem. qëndroni në, në lidhje. Falenderojmë Zotin Guraziu për këto shpjegime që nga dha tani dhe vazhdojmë për sërin studio me Zotin Gzim Peshkpia. Shkurtim ishtë për periudhën e luftës, deri sa dalim dhe, e, e bombës së ambasadës sovjetike, pra nëntë me shkurti vitit 51. Dy fjalë për familjen për periudhën e luftës, 39 dhe 51. Gjushim që thash ishte mjek në vlorë, arestohet dhe internohet në kohën në, në prakt të për panvërsis dhe vdes në internim në qytetin gjide të Arabi Saudite. Këto u rritë një tim në në kujdesin e gjagjaj u rritë në bashkë me kushurirë në tyre Selaudin laudin për shkëpin, i cili patit njëjtë fatë mas qërimit u arrestu e, për politikë, bëni disa vjetë edhe e, më vonë u lërua. Pra, e, jemi në erdhën komuniste për shtetë, mi familjen të i fillon burgje, pa, e, konfiskime pastorisht, pa, ishin të të gjithë përse? Pastorit e, e ty në në vlarë u, u, u sekwesturën dhe në firë, e, mas me atë reformën agrarët të famshme, e, më vonë familja që u vedosin në Iran, ju thash filloj se cidin në profesionin e ti, do të hapë një klapë këtu, ha? Gruaja e gjagjajt në gjatit, ishte këshurira pare e në verhojgjës. Gjatë që u bë, se bërë që aji të afrohesh edhe, si ka shkryt në për libra dhe veta, familjen e peshkëpive kisha si familjen time, si, si ha, merja haja pia dreka, merja dhe nëj lek borgj, edhe dhjetë që eshk, këthente, e shkëthen të borgjin e, ta këthen të jo me pare, ta këthen të me pluma, Pra një, një lidhe misorë me, me, me diktatorën e po, Berata. Pa, ishte një, një familje familjarës, një lidhe familjarës, po, si me thonë. do të dalim ke nata e 19 shkurtit, 51? Po, ja, atribohet zakonisht. Njërë, si e kujton në gjarën, pas taj e shumë? Filojmë një po, kronologjike, të jemi edhe më qartë për të lëshikur si jena ndihë. Unë kisha në të kohë e, e, të burgosur... Sa vjeqë kisha në të kohë? Një më E kujton shumë bërë një gjarë. Po, në klasë djarës kam qenë. E, kisha të burgosë E, në të njëtë në kohë dhe një kushurirën tim, Djanë Dajës, Sterë Fërqikun, edhe isha në takim të ka i në burg. Ke burg, Pa, pa ishte në burg në atë kohë, ja, patë? Në atë kohë, po. Sa pa ishte arrestu, kështë disa ditë, edhe shku me shprejë se kujtoj që se të mund të ashofë aty në nërmjetë burgosvet. Pa ditë janë, një fmi nuk arrin të kapi janët, si shduhet, kur u këtheva, një gjoj, disa gra që qajshin është të mbyta si. Sepse kjo ka qeni të mërë vërtet. Edhe të vriqin, edhe nuk po, leojshin me qa. Po të kuptoj. Po jemi, si e kujton arrestimin njerë, pas taj atë si u lemron. Data A, 19. Si e mbanë mund të arrestim në bëbë? Arrestim në bëbës, unë atë ditë, kisha lujtë shumë futbol, si qa pregatit me mësimet, mi po baba në gjithë do natë, më kërkante... Për mësimet, e? Po, me përës e jenë përpsimet e ditës. Ishtë një vetëm? Unë ishtë djali edhe kishtë edhe një matër të vogël, tre vjeqë në atë kohë. Bërë asikur pa më zinë të gjumë edhe u Nga mesi natës e duke të ka qenë. Familia ju ku bënote ja. në atë kohë? Familia ka kam pisë. Ju kishë jo? nëzirë nga shpiti që i kishë të tërë? Ja, në atë kohë, shpia ime ishte ke rruga Kazanit, aty ku fillon disheza për me për në agjensin telegrafi dhe shëja. Ajo shpia aty në qështë, sot është i takon familjes dhe mneri, ja kemi shita aty në. A fër ta fajve, më zgëve, apo një rrugës më Gjinalit. Aty në atë kohë, arrestu në të njëtën, pëthu që godinë se ishin të dyat edhe e rejë se e i cili ishte të rektarë, të rektarë të i qëshin, e qëshin profesorë. I vlaja që i Jo, jo, nuk ishte. Ta, vlaja që pa, i përshori i parë, në duke. Më vonë, që ishe gjithë pelgë ku u arrestu në këto njerës, ishte këj uh, Zoti Guraziju, Pjetër Kurazhiu. Pjetër Kurazhiu, ishte Nus Kaseli, ishte uh, Rej Selfo, më poshtë në drejtim të rrugicës që të qonë të ke shkolla në pedagogike, ishte një person me mjemen Murthi, uh, u arrestu Ganis Trazimiri, a i... I, i jo, i, jo arkitekti, një tjetër, që jo, i kishte, po, po, që kishte njëti në emër e mjemen, Koqidencë, pa. Ajo, koqidencë e shpëtoj jetën ati. Pse, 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 pse kuj... e lëshon kujton për ishte të të E pa me metje pa, right? dhe e kështë e pas në brigatë partizanët dhe... E më rinjorë. Dhe e sëpostoj. Dalim ke familja joj. E, se kujton arrestim në bëbaj? Atë natë pra, thash rash herët edhe... Nga mesi i natës zjoëm, nga zhurma që si si të zakonëshme si duket, një ka gjumë të thellë. Ngrim dhe shikoj babën, Baba ju ka pas flok të drejtat, ma në kështu, i majmë mënë i të ishi ndarë në mes, edhe kryu si onde. Anësh, i që të shof një, një person me uniform, ushtarake, shtarake, shof dy tjerë që gërmonin në për rafte, aty, A Dhe, dhe shëtë di, do dhe, dhe shëtë kërkoj shkakut, që është kjo? Baba i me mori, më ktheu nga mori, edhe më thonë, flej, flej gjani babit. Kjo që ndarja e fundit, me babajn, të cilë në morën, edhe mas një jave, vinë dy vetë në derë, si që thash isha në takim kej... Pa, kej daja, kej burgu, kej djali daja. Kërqiku, pa. Uh, edhe komunikohen shkurë të zi. Manush për Shkupia është ekzekutuar si armik i popullit. Pa të gjash ditë, ju e dinit ku ndodhet? Asë gja, as, njëherë unë gabimisht shkova ke rajon i do, policisë. Dojnë dërpres do pak për një shkëputje publicitare, regjia më bërshë, po do bëjmë një shkëputje publicitare, e këthejmë i në studi, me zotin Lulzim Kodra, me zotin Gzim Peshpia, edhe me zotin Filip Goraziu që e kemi lidhje direkta nga Italia. Bëjmë i shkëputë e publicitarë, këtemi për sërinë studia. Ja pra për i këtemi për sërinë studia, si stash kam fëtuar Zotin Gzim Peshkpia, Zotin Lulzim Kodra, dhe në li direkt nga Italia, Zotin Filip Gurazio. Zotin Gzim, ato i gjasht ditë që bëba ishte i arrestuar. Unë si fëmi si nuk i kisha të qarta këto, shkoj kish ma afrë rajon e policisë edhe kërkove atje. A i roja më thanë, ma si shkoj brënda, u informu, duhet edhe, er, doli, nuk është këtu, thanë. Kjo ishte të nesër, men. Ma vonë më së nejnë, në adhi, qëfarë në adhi, mas komunikimit të të ekzekutimit, në thanë me datë tre mars bëhë një gati se do të internoheni. Bash me familjen e, e, Kaceli, që e ja kishën komëshi, në një kamion, onë njësëm, gjyshe i me plak, nëna i me, edhe ne dy fmitë, Nuk në lanë të marën asë plashka që kishtë varë në tel, që i kishtë lanë anë, dhe po i thante. Një grua në ka një mund duke hudhë, që një grua shumë burnesh nga omari, ajo në një mund duke hudhë një e, e, batanie, hangoj që unën, në hudhë, ja hodhë i policia këtheu, ajo prape marë e këtheu, Ajo në shpëtoj që kemi më rritë dherim berat se ishte një cingërim, frynte, a i kamioni ishte i hapon. Sa familje ishte në atë kamion? Neve dhe familja Kaseli. J ju të quen, ju internun berat? Në të quen, pa unë berat, kemi flet atë natë në hanë shkrapari, i thëshin. Masa në të nesëmën, familjën Kaseli e të quen më tutje në shkrapar, neve në njësën edhe na njëtër në altë në majnë në Kalas. Kalan në Beratit. Kalan në Beratit. Neve, familia Koqekatundit, po? familja e, e Kuran Trokës, edhe familja e, dhe... e, e Luka, Luka Rashkoviç. Me origin nga Malizi. Do këthej mi prapë që shfar në dodi më te me familjen të e. Zoti Lulzim, si e kujto në arrestim në babajt? Ta për të thënë ndrejden, unë në atë kohë kam pjënë të të në, në mujsh. Po nga, nga kujtimet e nanës e, nanës, e motrave që ka qenë si motra e madha ishte 14 vjeç, tjetra ishte 12 vjeç, vla ishte 6-7 vjeç. Erdhën thot nga ora 11, 11 e gjusë e natës, si politikë, drejtë e në dhomë, thot, erdhe në dhomë, dhe për të që ditë, më kryesoria ishte, thot, që kishte prurit ta, thot, një karos shumë të bukur, kër morë me mobilje, që unë qaja, thot, kër erdhe në fillim, ku më ke prur, këtu, në Tiran, që aja dhe e herë pas herë, thot, në qonë ke dajti, dhe hotel dajti, në karocë, po ata e dinin që karocëa ishte me dy sirtarë, dhe në një sirtar në bashin stolit, ato si di brane dhe familje e ma dhe familje e shumë, kisha shumë stoli floriri. Njëri nga ata, thot, që ditërisht, ka shku drejt e kje sirtari i karocës, mori që ishtë ati. Si përfundim, e morë në nëndzorën për jashtë, e imbyllën komplet shpi, shpia dy kace, ke, si që thash, rrugat dërvishe kalli ke shkollë e kuqe, gjitë me shpinë e gjimë krajkës. Në nëndzorën për jashtë, unë isha fëmi, si që më kishte në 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 kra, të nesëm pasaj e jem a agim krekës i dha një djep, djepin e agimit. Në nëstime dhe më lidhe ati në borë rria, në borë qpis. të shpisë. Në, në basë disa ditës merë veshtë, I me e mu interesua se thot në atë kona njërzit, vinit, kusht, u prendhe njerëzit, s'ta ta vinin, kush, ajo di brane, nuse ere, s'kishte me këtë mërë dhe veshtë. S'kishte ta fëmë tjerë ju të kishin po, ata të afrëm undërpresu, bë teror. Po, qartë. Zgudzon të njëri të afraj, po. Shkoj ke një, një komëshije për gashi, thot, kisha bërë do roba, thot, për babën, thot, edhe disa uqime. I thejma saj, thot, a ka mundësi, thot, më qosë qik dhe kje burgu i tirana, se nuk e di ku është. Thot, se se di? Se unë sot po marvesh që një pjesu pas ka shku një oftimi. Ke ne nuk erë një oftimi. Okay. Nuk e diti, thot, si... 4 të ditë, po ata i ka në vrathë. Ajo i dha lajmë në korpshë në nënëstime. Në këto momente, në nënëstime i bjetë fikt. I bjetë fikt. Ko që dëndës, vjenë makina me 4 familit e tjera. Familja e to fikë sheut, e... I kishë gafur, të të në... Jo, jo, ta. ishin të, i kishë të mërë. I kishin mbletë në tiranë, tiranët. E dhe vinë aty. Pyot këtë grunë, makina dhe policia, ku është pia ki kodrë? Ja, kjo është e shokja. I me amë, gisha rëndë të fikë aty. Në borë në shpisë të atë? Jo në borë, në borë është një shesh për para pa. aty pa, pa, pa. shpisë time të tu. Thotë, se si shtash kështë e darë për ke komëshia. Në bra pa, pa shkollës kuqe, pa. është rruga dërvish e kali që është. Êshtë edhe sot shpia. Edhe është me shpinë e gjimë I thotë, ja kjo është. Në këtë moment e marin, thotë. Marin në nëntime, dy motrat e mija ishim bledhë në asaj, se e panjë, që kështë e rëndfitë dhe vlaj tjetër me këta. Mu më harun, më në makinë, makina shkon në vorë. Dhe shkon në vorë që takosht me grubi, se ishin pes kamiona për të shpërndarë. Për të internuar, pa. Kur në, në vorë bëhet apeli, një policë thëriste, lullëzim kohë, thyrën të gjithë, ishin 28 gra dhe fëmi, do më të që nga gjyshja i sen shevët e kompani, gra dhe fëmi dhe 4 policë, 4 kjoqët. Një nga ta policë bën apelit, u më ngon dhe kriminelli lullëzim kodrë që isha unë. Gjash mojshë. Lullëzim, lullëzim kodrë, lullëzim kodrë, op, këthelohet i me, është që unë imë, më për ku e kejë, thënë, dhe thot në djep, këthejt makina nga, nga vora. Me gjithë njerëzit që Të pes, biles një pjesë nga ta, bëjnë edhe shaka sot kur tako, ne prap, të Ne me se në këthujem prapë, të u bërë që bebti të në këthujem. Si për fundim, në qunë. Erdhën, të morën? Më tjep? morën mua, pasaj në borin, pasaj. Në basi kishe nik, e kishin marë kjo, e jem e agimim, kishte marë, e më kishte fut në borën e vete jo. Pra në farë mënyrë e ke jetën nga në nga i këtë prajkës. Po, prakes. po, po, edhe, edhe si. aty që e erdhëm, se dhe ato janë Dibran. Po, aty që e erdhëm. Po, kështë misi. Po, ata u bënë se pep që e Dibran dhe që e mos ka aty? Jo, po, ka dibran, ka dibran, ka Dibran. Edhe si përfundim, fundim, shkur aty në vlorë, ta shi në vlorë a u prish makina, a shi në dhjetë ditë në ambajte në depon e kjumyri të degës brëndshme. Dhe këte nuk duhet ta harroj dhe mos të themë, se na tregonin dhe të tjerë, që vini kishte nga ta vlonjat që gjenin mënyrën e panjë, e dygjun dhe historikun e panjë, njërë që të mbyllu në depo që këmyrën me hekurane. Të sa erdi urdhri pasaj, erdi urdhri që na qënë në Karabash, në Vlorës, në qa pëtrumet ati. Pre ati e nëndë vjetë në Vlorë, në bas nëndë vjetëve të Vlorës, 36 dhe vjetë në otlak të Beratit. Keni ne që Unë ka jam rikëthyre në Tiran me 28 nëndon 1995 me banes. Me punë, më këtheva në 1930. Pre, kohës në trenimin këni fitu edhe dialektin. Po, po, e... <laughs> ta që normalisht jeta më e bugur ati e ishte. Në bujësje. Dori këtë mi prapë për të ambilur. Uh, Zotë i gzim, uh, me ju bisedën e lamë që ju qunë në kalanë beratit, si rodhë jetë familjes të Nana bëni punë jashtë zakonisht të vështira për një grua. Ishim punë fizike. Ishim shumë familja atje, mos ka bëjnë? kemi qenë në neve, ka qenë familja e, e trokës, e kuran trokës, ka qenë e këti Rashkovicit, ishte Fadil Dizarit, Motra dhe Danave. Gjithë nga pjestarët e 22-shës bombës ambasadës, të familja. Po, po, po. Familjet e tjera i gjetët ju që ishin kalat berata, për këshin shumë të pelen atë? Jo, jo, një kësish në kanë që. I, ishin, ishin... Një kësish në kanë që. E, qa viti ju që në të pelen? Unë maj me në datë moment i thot lulli, kur ka në lu vor, në vorë, kemi qenë dhe neve. Po, po, të pesë makinat. Po, po. Më mëra pa mi shpjegojnë, se unë si di... Po, po, po. Të qenë një mëtë vjetë, shkëzim e kujton të kjerë. Një, një, një mëtë vjetë se si nga përkrahën ato njerëzit e njerëzit e, e që gjetën aty për i përrotun. Na Nga shifshim në dhimje sepse zakonisht kishin qenë të të internu familjet e aty në që ishin të ratisun. Kërë shifshim të shi një plak, ca fëmi të vejgjë, lëse e shumë, dhe ato kishin dhimë suni. E, kanë qenë njerës shumë shumë me ndjejë humanitare ato e, banorët e kalasë. Unë po? të shirë për të mbëllë, kam një kënajësi. Po? Vjetë ishte jubileo. Uh, instituti... 70 vjetëori. Po. E, I kësaj date. Uh, instituti i studimet të kërnjëve të komunizme dhe të, të pasojë, i propozoj këshillit bashkjak për vendosjen e emrit të Një rrugë të babës tim. Edhe u vendos, ajo më dha një farkën aqqie të të themë dhe rritë haptat. Po, kështë e, e, e pa, një, kujtojtë, vlerësim, të pa, një vlerësim për te, e, si intelektual, si poet, naturisht. E, edhe si martir, do me thonë se. Po, është... E... Përveç kësaj të bëbajt, kjo njërje, dhe më të ata që 22 që u exekutuan, i kanë marrë këto mbas mas në djetës i është dhënë, vëndi që i takon. Ja, Edhe nga as, inserti ndoqëm që është bëtë ceremonie madhe, po ka familje që nuk, nuk i kanë marrë këto? Unë un, nuk, nuk i kam ato, pa uh, ceremonit, unë kam qenë në... Apo ju e një Gjermani dhe nuk e një në bërësitur? I ka qenë në vitin 90 dhe nuk kam ndje këto ndjarje që shpegoj lulli, po... Në fakt është, është për të lënë shumë për dëshpëru ajo puna e kompesimit të asaj. Jënë vuajtje që nuk mund të pagohen, nuk mund të kompesohen pa, pa, financiarisht sepse... Po pa, të paktën gjusë për pa, pa, skeqës. po. Se ju, më falë se so dujën dë presë, ju vetë bët uh, u dënuat me burg politik. Po. Sa vjetë burg u dënuat, gëzim? Po në tëtë vjetë burg, që i të t'i bëna në burg në balshit. Nga që vitë dër në që vitë? nga në ori i 75-ës dhe në në ndorë të 82 dhe të dyshit. Pra, regjimi komunist nuk u mjaftua që u burgosi edhe ju jo, ekzegutoj baban, da në burg edhe, edhe ju përfunduat të... Kondijenti ma adapt për të vazhduat e ishme. Ne... Me që gjenë të u që ishte në emigracion? Urdo? Kishit lidhje me Gjergjajnë që ishte në Migracion Komiteti Shqipëria Lidhje? Ja, ja, nuk, nuk ishte. Asa, asa i is zdinë të gjë për ju, as ju për lidhje me ja, korespondencë? Ja, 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 nuk kishim asin lëj lidhje. Ato kishin, ishin shkëput që me ike në ti, me, me preja shtim të nëjë sinjalit, këshu në rëmjetë në disa kushurinve që kishim neve atje, po korespondencë vonë, vonë nga viti 60-61, kejnë marrë një dy letra. Po, dhe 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 Si, si në ndon, po pres, e më ndonë për ndërpres, atë lidhjen kërshin që kishtë me diktatorin e Verhoxha, a jo ndikoj për keqë? Naturisht për keqë. Pse, pse u piketua pikrisht, baba, juaj a një ndër i atë që u përshkatuan? Aja e shkru në vetë, si aja e shkru në vetë, se kur në shpi, thot, diskutonë, vazhdojnë diskutimet pub publike. Thot e në verin kujtimet po, dhe të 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 diferancë uh, uh, të madhe në, në mendime. Por më vonë thotë në xhatit ju luta ashtu si bariut për kunatën e vetë, që të kthe, të ta ta braktishin vallën të, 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 të vishin me ne. Po të dëgjojmë po. ë Qëndrojnë këto me me djenin tuaj? Po. Po ashtu je, Po nuk mund të po. bashkohen ato me me me, me Një familje e pasur Naturisht, s'kishim as i loj lidhje me komunizmin. E, jetu unë ashtu si që kishin mundësi familjet, në punësish, me roga, nuk, nuk zuan privilegje, ku shetë një qëfarë. Pa, dojë ndërpresë, po, po me zotin Lulzim, pse u piketua baba juaj? Si e më ndonë? Nga qëfarë ke mësuar më mbrapa? Do rikëthemi dojnë... prapë, zotin përshkujatë. Unë mendoj që... Këta... Nërkom falë regjia, në mundëson një lidhje me zotin Filip Guraziu, nërkom që pa vërdoj bësete me zotin Lulzim Kodra. Unë mendoj që a i piketoj vlerat e tiranës, se tiranë aq ishte në tko dhe i dinde. Po, 5 minut. A i piketoj vlerat e tiranës, kush ishin, vërte kapi një, një 150 bura, një tjetë, por, këta i kishtë është si mas libri që ndohet dhe mbas arkive se dollën nga Zoti Butka, është bërë mledhja byros politike në për parë dhe pa, Libër, është vendosur, është vendosur që do të kushe kushe do të purë, dhe janë ngarkuar drejtorët dhe dojdori sigurimit, një ishi, dy ishi, të reshi, gjithse cili të bëj hartat, të bëj emër dhe, dhe, dhe detajimit me emër, që këtë do përshkatojt, këtë do bët, këtohet, pa marë që se u kapër. Ta që unë veç këtyre, se për këto më që kë është folur, pa. unë nuk mund të rritë do të pa Pa, se jemi në 5 minutat e fundit të, të ju, misionit, pare se të pa. lidhe me Zotin Muraziu. Por vlerë të veçantë, vërteja ta morën plumbin në moshtë të re, vlerë të veçantë kam pasur në në tonë. Heroike që në bërën familje. Që në rritën, i me em, ishte 28 vjeç, me 4 fëmi dhe vetën e saj 5. Imagino që në berat do të shkonte 2 herë në ditë, në degën e brëndshme. Dhe sa herë dhe një herë një kërëtar kry, degën, që anulloj tha operativit, kontrolloj sa, ti, e. mos me birë më këto gratëshe. Do të abinin në sy. Bidis tjera ishte dhe zonja Maria e këti Rashkovicit. Dhe, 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 dhe kur dilnin këto të dy e nga dega, kishin gjenin mënyrën edhe ulesin e lulishtën e beratit, qanin anin halat me njërën tjërën. Që që këto kanë qenë për mua Vojtjit heroina vojtje, nuk e di qartë të themë, me gjithate, pra presidenti në asaj kohë u dha titullin nënave tona, kalorës i skënderbeut. Po, janë mas vitë po, po, në vjetë, po, po, si që po, ndojë po, që më dhe nga një sërti. Po, edhe këtyre u dha në deri, deri kombit, edhe pa. rrugë, si shtotë gëzimi, edhe unë. Ndryshë ja, e nga shumë të më dhe kjo një gjarë e bushë. Kurse, shpërblimet që shtu e lartë e poshtë, absolutisht vetëm dy këste, që në e partijës demokratikët. Asi më absolutisht njënjt. nuk e marë. Leqë u talën, u adhanë për 8 vjetë këtyre të pushkaturëve, 8 vjetë, ata që bën burg 20 vjet ose 25 i morën 25 këtyre u dhan për tetë. Se gjithë ato qeveritë e majta thonë që sigurisht ju kanë dhënë shumë. Ja, ja dëshmitarin. nuk nuk është. Absolutisht vetëm dy. Jemi jemi në minutat e fundit të misionit, një regjia Renato me Zotin Guraziu, Zoti Goraziu, po rilidhemi përsëri bashkë. Si mendon jemi në 5 minutat e fundit e misionit, pare se të mbyllim me ju, uh, dy, shkurtimisht, uh, vojtet e familjes të e deri në 90-ën, edhe në fund, qëfar uh, me ndonë ju, a ju është dhënë vëndi që u takon këtyre që u përshkatun me të ashtu që incident që e qënë regjimi komunisë, fakt si shtamë ishte një masakre vërtet. Me familjen të e deri në nëndhjetën. Në tjetë familjet që i kanë pësu këta faktisi, familje ime e ka pasë më të vogët sepse internimi u bënë shkodrë, ku unë kishe gjyshi. Edhe ne nuk pësum këta. Gjyshi nga nana apo nga babaj? Nga nana. E nuk pësum të traumat të tjerve. Kjo ishte një rrasi veçant i familit time, nuk kemi pas ato vujtet të tjerve me që kam një gju për i tjerve internime, nuk e la pas, por... Gjithë kujti me aftojnë vëndët të beta, shpreja farfën. Kena jetu më njërë të vorfën, tjera, tjera, tjera. Edhe unë kam pësu ato problemet e mija, jo më kanë hekë për i sportit, më kanë hekë për i arsimit, më kanë hekë për i arbitrimit, kam punu hamal, kam punu më e këta në gjanët, por kam pasë edhe një shans tjetër të malë, që nuk e kam pasë atë raziku në zotit pëshpia për me qeni burgosën. Gjithë i... një... zdo familje i ka pasë të ndryshme e shkallën e persekucionit, kuptojtë, së mund jenë gjithë dhe lojë. Zotit Ziu, në fund, se minutat e fundit, si me edhe njerë uh, qeverit e mbas në në djetëve, shfar kanë borë për këta, më thënë, këtë grupë për njëse dy intelektualës që thamu ekzekutuar natën e 26 shkurtit 1951. mjënë që Të shi, me thonë, dhe edhe nërimi, shti nërim, me medalje, me, me, me dekorata, po, me varrin e përpar. Po, ato i pamë dhe një që ju në i dhuruat ne, uh, të mini dokumentar që ju falenderojmë publikisht për atë që në i solët, po? Po, janë po, por, unë themë, që kjo qeveri edhe gjithë qeverinë që të tjetë, du tjenë ma sensibil. Ju të regova rasin. Për gjithësi, nga gjithë streset për ndekur e politikë. Nga gjithë, nga gjithë, nuk thëmë vetëm pa, për ne, Në gjithë, pa. Ne, pa, njithet, pa, pa. Rasi ishte i tjilë, që një shëqat i për në kërkes minisës Ibrahimi, Ibrahimi, e ka, që atë at që i jep shteti, me a dhënë pak ma për para. Nërë që kësë sakati, të invalidit këtë mundësi të shërohet, edhe vjen përgjigja që ja, nuk bëhet. Pa, nuk ka sensibilitet. Pra dhe i them, kjoj emisioni ka dhe këtë vlerë, përveç anës e dukuse, si kujtetë e historikë e krimit, përveç a memorjes, edhe të sensibilizoj për këto plagë të shteset për ndjekur e politikë. Ne jemi përdor, ne jemi përdor, uh, zëti Filip, jemi përdor për i qeverive të në kalumen, dherim sot. Nuk kemi marrë atë që nga ta kante. Me gjitha Shpresojnë që kjo mision të ndikoj sa do pak ke ata që e kanë për detyrë për të rikuperu një farmë njëre, sepse ato vujtje është vështirë të rikuperojnë qoftë edhe si që me pagesë, si që thanë zotrit kodra dhe peshkpia, por diçka duhet bërë. Si me ndonë? Jemi në minutën e fundit të emisioni, do të mbyllim me ju, para se të bëjmë mbyllim. Duhet bëjmë, duhet bëjmë që kejmë me te, sepse kjo Shqipni, kjo Shqipni do të vazhdojnë për para, në qovë se, në trajtojnë gjithë njerëzit njësoj, në demokraci, jo njeni nërshë e tjetëri nërshë. Pra ne, ne kërkojmë që të këtë vëmenje për shtëresin tonë, jo vetëm për ne grupin, po për shtëresin tonë, kërkojmë këtë këtë vëmenje, shumë më të madhe. Zotë i Gureziu, para se të mbyllë, ju kërkojnë djes për minutazhin, por ka që nga mundëson kjo emision, unë po ju bëj një ftes publike që tjenë një pjesë e emisionit memorje, kur të herë që do vini në Shqipëri nga Italia ku jetoni prekosh, të ju kemë në këtë format e emisioni, sepse brënda këti minutaj është e pa mundur që ti e zaurojmë gjithë shka, sepse kjo njarje është si që tamë ka shumë personazhe, por sa do pak të nëtuam të hedhim dritë mbi këta. Besoj, do të, shumë të shumë e përdojnë iftesën? Për... Jam shumë mirë, Jovs. Për ju, për këtë emision edhe i gatshëm. Kur të herë që të vi atje te ju. Ju falenderojm edhe një herë publikisht, edhe knajësia ishte jona që u kishëm pjesë formati. të formatit. Nëse mund të, të shojmë një çani, po, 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 pra në bas 22 vjetës, i vetëm rast i a i vetë një ras që këta marim pa fajsin. Dhe unë kam qenë, dëgjojshë Radio Tirana, lajmë atë atërë, në internim, kur kam dëgjuar të pa ditur gjëfare. Ju vazhdojnë të ishtë në beratit? Vazhdoja po, në otë lak të beratit. Një një gjarë e veçantë, është në një gjarët më të shumëtuar të regjimit komunistë? Dhe absolutisht të, edhe në ato të të kësë që thatë, që tuat, që propagandojme në vetëm të kësë të kema. Pra, një, se po këthemi përveç jo, anës po, dhe më shpërbim po, që me... Po, jo, absolutisht nuk pa, duhe po... Të kuptoj, në, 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 nuk ka pas njësë dytë pushkatuar në asë një loj nga masakrat. Besoj, kjo është njarja ma... Që, dhe e vetë mja, që i dha pa fajsin gjukata e lasë. Si duke tu do të bënda atë zbuti në, në Mizalia. Pa, si ishte fillimi për të tajë. Fillimi që tha që... Mishë të ndërruar, shikush të radio, televizionit, s'kanë si që dhe ndoqët, minutave të mision tonë një ërdi fundi, edhe ne mërtuj, ju falenderoj, e, dy të fëtuarit që kisha sot studje, zotin gëzim për shkëpia, që duhet të them që ka ardhë nga Gjermania për qenë pjesë e këti formati televizive edhe për disa aktivitetet e tjera që instituti i për zbardin e krimeve të komunizmit, Dite autoriteti kuites. e kujtesës për hapin e dosive, ka bërë gjatë tyre ditve me zojnë Gentiana Sula edhe jo. stafin. Ja, ishte Godole. Jonila Godole, po, po edhe bashkarish kanë qenë aktivitetet. Ja, Dirë të ja, kujtesa, ja. po Jonila Godole, po. Gji ishte e, i DMC-ja edhe Instituti i Sudime të Kriminit Komunizmit, ku jam në Andar Bordi. Andar, po. Edhe me Zotin Dullzim Kodra, gjithashtu falendroj edhe njerë Zotin Filip Guraziu edhe përndimën që në dha për realizimin e këti emisioni. Mi të nderuar, këtu po e mbyllim për sot, deri javën tjetër në këto ko, miru pash.